Ai ka njoftuar policinë, e cila ka konfirmuar se trupi i përkiste 9 vjeçares, njëra prej 3 fëmijëve që u vetëmbytën së bashku me nënën e tyre, Alma Arazi. E ndjekim se çfarë ka thënë peshkatari. Kam kënë të gjithë peshk, dhe të unjit të i vinjë dje ma poshtë. Me po, ishte edhe tërë, më desh me ndesh drejten në telefonit për me pasi më shëndesh të helika. Me po, më bani me dyshu edhe në fund, mi qa puni i meter e pak uj. Më do ka kukulla, njërije, po për momentin u shukohaj fije që më shkaj mende për njërije. Me po mora policinë, telefon, policia erdhen, fill, edhe i ka marrë to, kam shku të venje dhe poshtë. Ma që polist e qunën për pjetë, atëherë kështë ato që ishte njërje, vetëm i ka që vasës. Por në atë moment, njëherë për momentin më shukova se dyshimit i kishë, o njëri, gjithmonë thoshe, i shala së është njëri që të vjen keqë. Po, më ndojmë shkaj me ndër direkt, është më marrë policinë që ishte diqa si se kishë një gjuhë, në lojme, as i gjahë për para, se a mytë kusha, sa mytë kusha. Normal si të vinë keqë, kena fmi vetë. Për ashtë i ronë. Unë nga marrë ndimë, e vazhdojti të vinë ndimë. Ata janë bolë për kërkimet. Dhe shë kërë e borë, njerë gjenë edhe na. Ishte e vështirë më brëmë? Për gjetur trupat e tjerë? E vështirë është, terreni nuk është sa është shumë në favorë, po. E vështirë është. Për momentin është e vështirë. Por, çdo gjë do të bëhet. Grupet vazhdojnë kërkimet. Kërkimet vazhdojnë. Policia shtetit është e angazhuar, policia kufitore, çdo gjë. Edhe ju banorët i keni marrë ndihmë? Po, po, edhe në banorët. Çfarë keni vënë në dispozicion, pak a shumë? Me ata, me ashtë mundësi që kena, dhe barkat tona. Ndërko për të dhënat që vinë nga policia, do të lidhem tani me kolegu Nigli Qelmeta, sepse janë pyetur familjarët e gruas të cilët kanë konfirmuar problemet që kishin çifti mes tyre. Igli, mirë mëngjes. Mëngjes, Nisida, vijojnë hetimet intensive për ngjarje në rëndë, cilët ka tronditur mbar Shkodrën për dhe mbarën kënjonin publik në vendin tonë, ku nëna të bashku me tre fëmijët e saj, dyshohet se është vetëhedhur në lumin Buna, dy ditë më parë rreth orës 10 të darkës, nga një peshkatar u gjet trupi pa jetë në 9 vjeçares, ndërsa vijojnë ende kërkimet intensive që për mëngjesit të djeshëm deri në orët e mëngjesit të sotëm, kur të gjithë njësia speciale e polumbarëve të forcave rëneja ndodhen në qytetin e Shkodrës dhe vijojnë kërkimet në lumin Buna, por deri në këtë moment ende pa rezultat. Sa i përket hetimit të kësaj ngjarje shumë të rëndë, grupi hetimor ka rimarrë sërish në pyetje familjarë të afërm të 39-vjeçares, kujtojnë faktin që dëshmia e motrës të 39-vjeçares ka qenë kyçe për grupin hetimor, pasi ka deklaruar, ka deklaruar se bashorti i 39-vjeçares Ergys Arazi ushtronte dhunë fizike dhe psikologjike sistematike ndaj motrës së saj, dhe kjo ka qenë dëshmia kyçe që ka bërë që grupi hetimor të dyshohet për veprën penale të shkaktimit të vetvrasjes së dhunës në familje, dhe për këtë arsye e ka ndaluar dhe ka arrestuar ditën e djeshme bashortin e 39-vjeçar. Ndërkohë janë marrë në pyetje edhe familjarë të afërm të tjerë të Alma Arazi, të cilët kanë deklaruar se prej kohësh 39-vjeçare kishte probleme dhe konflikte në martesën e saj me 31-vjeçarin Ergys Arazi. Madje kohët e fundit dyshohet se 39-vjeçare së bashku me tre fëmijët e saj jetonte vetëm në një dhomë dhe e ndar nga bashorti i saj 31-vjeçari Ergys Arazi, i cili kohët e fundit nuk kishte kontakte dhe kishte probleme me bashortën e ti, dhe dyshohet që ky i fundit kishte dhe lidhje të tjera jashtë martesore. Këto informacione janë të siguruar nga grupi hetimor në bazë të dëshmive të të afërmve dhe familjarëve të 39-vjeçares Alma Arazi. Igli, edhe një pyetje, kjo lidhur me deklaratën që ka dhënë motra si dëshmi kyçe, pra nga ata afërmit. Dhuna ka qenë vetëm ndaj nënës e apo edhe ndaj fëmijëve? Se pas dëshmisë të motrës para grupit e timor në policinë e Shkodrës dhe prokurinë e Shkodrës, ajo ka thënë që dhuna ka qenë fizike dhe psikologike ndaj motrës të saj, por edhe ndaj fëmijëve. Por vetë, 31-vjeçari, arrestuar nga policia e Shkodrës, ka deklaruar dhe ka mohuar se ka ushtruar
dhun ndaj bashortës së tij dhe ndaj fëmijëve, por në deklaratën e tij para grupit të timor, ky i fundit ka deklaruar që bashortja e tij vuante nga depresioni dhe kishte probleme të shëndetit mendor me qëllim për të shpëtuar akuzave për dhunë në familje dhe shkaktim të vetvrasjes. Gjithashtu, tronditse ka qenë për grupin e timor fakti kur në momentin që i kanë deklaruar dhe i kanë treguar 31 vjeçarët që vajza e tij 9 vjeçare zgjedhur e pajet lumin buna, ky i fundit nuk ka reaguar, pra ka qëndruar i ftohtë para grupit të timor. Faleminderit Igli për informacionat. Faleminderit ju. Mirë, ky ka qenë edicioni i parë informativ, të nderuar shikues, ku fokusuam tek ngjarja që ka ndodhur në lumin buna. Do të takohemi përsëri në minutat e ardhshme.